Mirë se dashur të privesi, jemi rikthyer sërish bashkë pas një bloku publicitar. Një falënderim e posaçëm shkon për sponsorët tanë, ata janë Vala Furxhi dhe Golden Eagle. E tani është vërtet që Teuta Kurti do marr pjesë në Këngën Magjike. A është anuluar kënga me Zamfina Ismailit, Big Mamës dhe Teuta Çelimit? Dhe me këtë do sjell sërish bashkë punim Sonit. Ndjekim bashkë cila është e vërtetë, cila e pavërtetë. Sonja dhe Gena në bashkëpunim, kjo është e vërtetë. Pas projekteve të tyre solo, tani duket se është momenti të sjellin një projekt të përbashkët. Sonja dhe Gena me gjas janë marrë vesh për këtë bashkëpunim, i cili pritet që së shpejti të hyjë në proces të punës. Madje kjo do të jetë një këngë e veçantë, duke pas parasysh që Gena nuk numëron shumë produkte me artistë nga Shqipëria. Gjithsesi mbetet të shihet se si do të rezultojë ky kombinim, por Sony nuk do të mbetet me këtë bashkëpunim. Javë më parë ju njoftuam se ajo edhe me Skivin po punon për një projekt të përbashkët. Teuta Kurti në kënga magjike, kjo nuk është e vërtetë. Teuta Kurti në një nga edicionet e emisionit Privé kishte pohuar se do të marrë pjesë në festivalin Kënga Magjike, por sipas të gjitha gjasave, ky mendim nuk qëndron më. E këtë ndryshim duket se shkaktoi një tjetër kompeticion. Teuta Kurti mendohet se po e vlerëson më shumë festivalin e RTS-s sesa atë të Këngës Magjike. Ajo ka anuluar vendimin e saj për pjesëmarrjen në këtë të fundit, duke u bërë pjesë e festivalit të këngës në radiotelevizionin shqiptar. Anullohet trio Zamfina Teuta Big Mama, kjo është e vërtet. Po bëhet thuaj se një vit, prej se prite një bashkëpunim në mes të Zamfina Ismailit, Teuta Çelimit dhe Big Mamës, por ky projekt përfundimisht është anulluar, apo ndoshta nuk ka qenë në plan as njëherë. Si pas burimeve të emisionit Privé, as njëra nga këto artiste nuk e ka në mendje ta realizoj këtë duet. Shkaki kësaj mund të jenë edhe angazhimet e tri artisteve në projekte personale, edhe pse asnjëra nuk është prononcuar me ndonjë arsye.